juaj qytetarë që na ndiqni sot. Sot para nesh kemi një amendament shumë të rëndësishëm që ka propozuar grupi opozitës parlamentare dhe ne kemi rënë bashkarisht dakord që në komisionin e ri do kemi disa amendime. Amendimi kryesor ka të bëjë me futjen e ndryshimit të sistemit dhe kjo është një arritje absolutisht shumë e madhe për opozitën, por edhe për të gjithë vendin. Ju garantoj se gjatë mandatit të këtij komisioni ne do bëjmë pamundurën që të arrijmë të gjitha objektivat që kemi parashtruar dhe kemi rënë dakord dhe me grupin e majorancës. Këto objektiva janë tepër të rëndësishme. Dua t'i listoj sepse dua që dhe qytetarët të jenë dinë se çfarë do të ndodhi me Komisionin e Reformës Zgjedhore në 6 muajt në vijim. Përtej adresimit të rekomandimeve të OSB-së Odirit, ne kemi si komision detyrë për të garantuar një proces të rregullt zgjedhor, për të luftuar me të gjitha mënyrat shqiptblerjen e votës, gjithashtu për të eliminuar çdo formë të keqpërdorimit të burimeve shtetërore gjatë fushatës zgjedhore dhe do marrim të gjitha masat e duhura për mbrojtjen e listave zgjedhore dhe çdo tentativë manipulimi. Të gjitha këto janë padyshim objektiva shumë me ambicie të lartë, por ne kemi, kjo është objektivi jonë kryesor dhe ne do bëjmë të pamundurën si grup parlamentar i opozitës së re që të ulemi dhe të zgjidhim një herë e përgjithmonë këto çështje që kemi përpara. Kemi gati 30 vjet që ne kontestojmë zgjedhjet. Çdo herë që ne bëjmë zgjedhje, ne i kontestojmë rezultatet. Ne duhet t'i garantojmë qytetarëve shqiptar zgjedhje të lira dhe të ndershme. Duhet të marrim të gjitha hapat e duhura për t'i garantuar qytetarëve shqiptar zgjedhje të lira dhe ndershme. Nuk është objektiv e pamundur. Çdo gjë është e mundur. Nëse ne kemi vullnetin e duhur për t'i garantuar të gjitha këto objektiva, atëherë ne do t'ja dalim. Gjithashtu, ndryshimi i sistemit është parësor dhe do bëjmë të pamundurën që të hapin diskutime publike për sa i përket kësaj objektive. Ne duam që të përfshijmë të gjithë qytetarët shqiptar dhe të flasim hapur me të se kush është objektivi, sistemi më i dur për ta. Do hartojmë planet në javët në vijim dhe unë jam të jetë mirë njohës e grupit tim parlamentar që më dhamë besimin për t'i kryesuar ata dhe gjithashtu do jenë gjatë gjithë kohës të gjitha propozimet e tyre, amendamentet e tyre do merren parasysh, do mundohemi të bashkëpunojmë sa më shumë për të arritur të gjitha këto objektiva. Ju falenderit shumë dhe falenderoj edhe unë gjithashtu kryetarin e grupit parlamentar të pavarur. Falenderit, punë të mbarë.